Stadiumi Klubi Tirana nuk do të ketë më nevojë që të rikonstruktohet, pasi do të ndërtohet një i ri. Kandidati mazhorancës për Bashkinë e Tiranës, Erjon Veliaj, e ka bërë këtë premtim gjatë një takimi që ka patur me drejtues të lartë të ekipit Tirana, duke shpallur edhe projektin që ai ka për këtë skuadër, nëse merr drejtimin e bashkisë pas zgjedhjeve të 21 qershorit. Veliaj tha se stadiumi Selman Sërmasi do të ndërtohet jashtë qytetit, në mënyrë që të ketë vende parkimi dhe sipas standardeve bashkohore. Patjetër që ne do bashkëpunojmë me qeverinë që stadiumi kryesor i Tiranës, diku jashtë Tiranës, që të ketë dhe mundësi parkimi, të jetë le të themi stadiumi ynë kombëtar i ri, po kjo s'do të thotë që do lëm hapësira të tilla që fare mirë mund të përdorin nga Tirana, mund të jepen qira për klube të tjera. Duke dëgjuar nga afër problemet që ka ky ekip, ku mungojnë gjërat më elementare si dhomat e zhveshjes për futbollistët dhe buxheti mjaft i kufizuar, Veliaj premtoi se bashkia e re në ndërtimin e tij do t'i kthejë klubit të respektin që meriton. Bashkia do ndihmoj dhe klubet e tjera, edhe Partizanin, edhe Dinamo, edhe Studentin, edhe Farkën, edhe Dajtin, sepse bashkia është bërë shumë e madhe. Nuk është më vetëm Tirana vjetër, është një bashki që ka 1 milion banorë dhe 24 njësi vendore. Por unë them që kjo është më e ndershme, sepse më mirë respektojmë 34% që kemi aksione dhe japim vlerën që bashkia duhet vendosin në këtë marrëveshje, sesa të themi kemi 100% për Tiranën dhe 100% që zeros, siç e the edhe vetë, ishte zero. Bashkia e Tiranës është pronare e 34% të aksioneve të klubit, 24 herë kampion të vendit dhe sipas kandidatit Veliaj, ajo do të jetë nga prioritetet e tij pas 21 qershorit.